Radio Dëshmia u paraqet hadithin e ditës. Transmetohet nga Ebu Umaret el-Bara ibn Azib radiallahu anhuma se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: O filan, kur të biesh të shtratin tënd, thuaj: O Zoti im, shpirtin tim ta dorëzova ty, fytyrën time e drejtova kahti, çështjen time ta dorëzova ty, shpinën time e mbështeta te ti, duke shpresuar në ty dhe duke u frikëzuar nga ti. Nuk ka nga ti vend strehim as vend shpëtim përveç te ti. Kam besuar në librin tënd të cilin e ke shpallur dhe në pejgamberin tënd që e ke dërguar. Nëse vdesish atë natë, do të vdesish me iman, e nëse gëdhihesh, atëherë gëdhihesh i shpërbliur me mirësi. Muttefekun alejh. Nga një transmetim tjetër të dy sahive thuhet: Ma ka thënë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, kur të nisesh për në shtrat, merr abdest sikur për namaz. Pastaj bjerë në anën tënde të djathtë dhe thuaj atë që e cek më lart. Pastaj tha: bëri këto fjalë të fundit që i thua para gjumit.